E lezetshme është, po. Sa mirë që takova mi Enida, se kam nevojë për një mendim artistik. Patjetër, Mia, këtu jam. Ça këngë këndove ti kur u bëre nënë? Në fakt nuk të shkon mendja fare të këndosh, se lindja është e vështirë. Nuk të ndihmoj dot, nuk di ç'të të them. Ei, kë pyes edhe unë. Kot mbaheni ju artistë, sikur dini të gjitha, jo sikur bëni çudira, asgjë s'dini fare. Po ti di që arti do nerv, mi arti do emocion, mi arti do revolucion në mentalitet. Ke bërë një revolucion ti, Enida? Po unë nuk merrem me revolucione, në përgjithësi bëj profesione tjera, po kam përshtypjen që ti e ke pak nga mosha këtë. Pa, se ma ke emocionin fare, ti që ke fiks si mami im. E njeh kush është mami im? Po si s'e njoh mamin tënd? E njohim të gjithë? Bile dua që ta prezantojmë bashkë. 1, 2, 3, Bukra! I ka tash se kam për t'i dhoni lart. Hajde mi mamushe, hajde. Qa ke moj, qa ke? Qa ke moj? Ta ka thënë qefi ty, legen! Qa ke moj? Kishte dhoni rrugë një maqinë se ty, këtë e shpis, ma e men, po s'ta kam parku jatin, mu në derë shpis, kam të Harrojemi. Çmene ti, o mama, çmene me këto jatet, me këto makina. Leje tashi, leje Na pra. minutën katunart, e çminin! Oj, mama, dëgjoj këtu tashi se kam për ta ngritur humorin tashi. Do A themi gjë. vdekt, moma, për ty, mo! Do themi A gjë. bukra, mom! A mo në thuj një lajm të mirë se veç hjesina këna një O, po gjuhë. ti do të çmenesh fare, do ngelesh me gojë hapur, po mbylli si se është surprizë. Që që, të mbyll syt? Mbylli. Komplet, komplet? Komplet fare, të gjitha. Po të kene qik frëk. Ha. E mbylla. Oh! E di çfarë është? Oh! Ha. O, zot ishalla, më ka bo surprizë në i fustan firmata 3000 të paktën. Më fustani është pak i më shumë, më shumë, është O, surprizë. që duke se më ka bo mrete surprizë, maqinë e furit si kina fekse, më zot, zot, Po zot. qa makinë, mami, është më shumë, është gjigante fare. Di çfarë, di çfarë është? Oh! Për javë. Ti do bësh gjyshe, kurse unë do bëhem mama. Ha, si duket? Gëta, një gjova mira, jam të pa ondër. Se? Mu do se kur... Unë kam për të bo mama, ane ti ke për të bo gjyshe. Po jo mi mam jo, ti do bësh gjyshe kurse unë do bëhem mama për javë. Që që lakë qoftë? Unë në këtë moshë të re, gjyshe? Po, po, për javë ke për të bërë Lak gjyshe. qoftë. Faktikisht ka mundësi edhe më pak se është burri mirë ai që do ma japi fëmijën. Gëta, im Terezieja, si u boke mom kështu për javë? Për tjetë shëf? Po mi për Pa javë. herë ka gëtë në lera hati, E di nuk kush do preka ma vesh ka sjelli? bota ti gëtë. E di- U boke non për javë, thot. Po mi do ma sjelli Zadrini për javë. U i raf plasa, kush o kyri? Faktikisht Zadrini nuk është babi fëmijës, babi është një tjetër, po ai do ma sjelli. Që që? Pas ka punu goca prostitut, di kemi gjotë. Qa prostitutë? Të raf të plasë, që ke Oj, këri? ma, do ma sjelli me traget me për javë nga Kongo. O ignorante, o terelake. Që të thoni, që të thoni. Se? Pasiri lind ka kalamoni, tim tiron, a im Kongua, më ka Konga, ka është ai, a në lind ka kalamoni më traget, lind ka vetë kalamoni. Oj, ma. A ditë se bohen kalamoni të se di, o ignorante. Po pse mam 2 vjeç jam unë, po ka lind mi fëmia, ka lind, po vjen me traget, do ta adoptoj unë. Që që? Si të ta bërë të shtiri? Po Oj, ma, po si ta abortojmë, do ta adoptojmë, do Hajde ta të më, s'kena punë tjetër të shi, ta bënojmë kalamoj të bocë. E ka ka të nimo, në lera ha që ke këto muhabete. Oj, ma, do ta birsojmë, do ja marr dikujt tjetër. Që që? Do me fut kopilim shtëpinë time, ase? Asa. Qa ke? Nuk hë kopil në shtëpinë time sa të kemi jetën. More vesh, more, thuj më gol si të në një gjurë. Ignorante. Që që? Qa ke, moj mam? Ka mori vesh Rabia. Ku lindi gorës e Rabis, kalamonin që e kishte me burrën e vet, unë hapa nomin që e ka kopil. Imagjinoje kur... Imagjinoje që ka kopil. Se... Shumë eshti, shumë eshti, ditë me thash atje, Mo të raf të plas. Aty më plasi mu se qa do thotë Rabia, se që pyet. Po ignorante, Rabia është motivi jetës time. Unë jetoj veç me çmen Rabien. Oj ma, mirë, mirë, qetësohu tash, ja, të lutem qetësohu se ta tregoj në Facebook sa i. Qokri. Ja, Ja, shife, s'du me shife, pa. shife, shife. Oj, Oj, ma, s'du me pa, atë kopila, ja, të më heqë shiko, në shtëpi time. është ky kinezi këtu, është edhe ky tjetër që e ka emrin Alaba Oba Koko. A Birnona. Sa i mirë që është rrodhja, po. Akuna Matata, la se ka emri ky? O ignorante, që, ta kanë fut, që kur të kanë çu dy copë, më paguj një të kanë thonë, merr dy. A me data zoti mo. Oj, ma. Po me qenë e kishin majt ata prindë të vet, nuk ta kishin rraf ty. Oj, ma, po është fëmijë, se qa është ky mikroval që ma pas kanë fut mu një në dy. E ka të qëri, qyqa. Qa ke? Po me qenë nej kalamo hajduti, nej kriminal, nej terrorist. Edhe që ne Po 6 vjeç me mami ku merr vesh ai nga terrorizmi? A di si është puna? Më gojën se kam për të mbyllë mrena në shtëpi, s'ke për dalë më për shtëpi. Nuk futet kopili në shtëpi me thash. S'ka, unë e kam vendosur jam e dashuruar me Oba Kokon. Qyqa. A do më dashuru ti? Po. Dashuro moma atyre? Prezanto moma aty që unë e shaps. 2 metra qënë, lek dynjoja, lek sa dush. Me makinat funit, të shtro me, të shtro me florita, për të kujsh ku të kalash. Po që dush, çunin e shabës e mami, pastaj unë s'do të martohem fare, një unë do bëj fekondim artificial. Ua ti ka ta fekondimat, boj daç artificial, daç original, daç bio. Ha të prezantoj e çunin e shapës. O mami, do ta, do ta, do ta.